Gjo. Ha, a e mirë. Po më gjen. Çfarë punë? Po pas. A për të se Mbesh tonë për rezazu, se po na njekin. Të më dura për nashtë mrena. Hajde, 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 hajde. Hajde, Allah, hajde. E, Betim Miqa, bashkë më ke gëzua. Se kishe pas një histori, kësha të mirë dhe ti me asi, me Ej, plaka, kish lëmë me herët e sene, po sa Mirë kush, ej, Zotë dhash bereqet. bereqet. Edhe ishe burrë i mirë. Qa, unë, unë kam qenë me a thonë njerëzve në sy. Kur je burrë i mirë, burrë i mirë je. Te aty, po këtu. Ej, Hatixhe, bine bre, bine kaj çaj, bine kaj çaj ty në musafirëve. A dhe çaja? Po, po, bine kaj çaj. Po, hajtë të rritnera. Hajde bre, bi. Hajde ti. Hop. Baca i ki këta djeme, nipa e vllazën e. Mirë, mirë, jenë, vallaj, një djallë e kam. Kjo Po, çika, ti nuk qita. Ja, ja, se s'po muj, s'po më shko sen të poshtë. kjo çika mixha. Jo, reja, djallin e kam në Gjermani, kjo është nusja. Djalja po thret në hera. Po i po flasim thret që në sen. në telefona që shtu. E, E, me që ndrejq, tash e ka ndrejq, fort, a. Me, me, E, me dëtë në Çaj. diçka zemra. me çaj e ka ndrejq, fort e ka ndrejq, pa keq. shuri, pa shuri, shuri. Kush? Zotri kolonel, qa më na thoni për arratisjen spektakulare të vëllezërve Gashi që ndodhi këto ditë? Të gjithë e dini, na kemi lajmëruar dhe nëpër mes mediave që vërtet ka qenë një arratisje spektakulare e këtyre njerëzve shumë të rrezikshëm, të cilët kanë qenë me vite të tana, janë të dënuar mbi 20 vite. E kanë sulmuar rojën, domethënë dhe i kanë marrë një armë apo më tepër, nuk e dim, e dim që janë të armatosur, prandaj është shumë rrezik edhe kisha apelu të gjithë njerëz që domethënë të popullatat që nëse i shohin ta ndihmojmë sa më shpejt i kapim sepse ato janë vërtet janë shumë të rrezikshëm. Disa tre prej tyre të cilët kanë ikur për shembull është si pa emrin Shabani njëri, tjetri është Shaqiri, po më duket, edhe ai fundit nuk e di. Tahiri, kolonel. Tahiri. Atëherë, s'di çfarë t'ju them tjetër, lus që vërtet popullata sa më shpejt t'i zbulojmë edhe hetimet vazhdojnë deri derisa t'i gjejmë. Jo, a? Djem? A ju jeni që ta, që aty... Që ky kënej po anë, që ky... Që që, To i... që ku e më hi atë? Ti së bukur pas në dali. Po s'le ma më A burgosa? Pa, pa, me zbërë, pa, pa faj, pa faj. Pas ki faj. ikë burgit Me, jo, s'kemi ikë, na kanë shumë kësi lirie, që është ajo, vdekje, jo, vdekje lirie. Vdekje fashizmit që është Liri liri popullit. popullit. Liri popullit jem na. Po, e po shka bre djem ju një? Na zgjo, mirë, une jem po me një farë organizate për drejtat grave. Do thonë, unë e kum dasht me anu kanalin me çu ka gratë që gratë me na marrë pushtetin e me jesë ma shumë. Po. E, Kam si në burg, sa e kom? Po në s'jem konë shumë një 6 vjetë, kom ne, edhe shtash ika sot në kom pej burgu. 2-3 ditë mos për rikni edhe mos pja theri për spaj, valla. Të shohim qysh po na bjerë. Sa dhe Tahir. Zoti ju run, ha? Amin, goja, Zot. Me Tahirin, mos ka. Unë, po ma merr mendjen si padrejtësinë më të madhe që ka bo Kosova ashtu vitet e pas luftës. Padrejtësinë më të madhe kjo Kosovë ka bo në rastin tem të më dënu 20 vjet 20 burg vjetë e kom edhe. Për çështje kombëtare dhe duke ja dasht lirin këtij kombit tun E faleminderit. për ujtën. Ane, hajt, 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 që kem, hajt shko ti se ki punë tuat. Ja më le të rrël, ja më shako le të rrël, se gjë. Olo, olo, olo. Jo, e, o djem, se ka punë të veta. Hajde, hajde, se dënë. Ka punë të veta. Ha? Gratë me gra, burrat me burra. Burra, me se Sot e shijova lirin mas 20 viteve plota. E, ky shoqë ju, Ja, ky sot e ne- shkejnë vllazën, që po Unë e Sa, vlla. unë e kom lind në burg o burr, se nonën e kom pas dënu me 22 vjet. Kom lind atje. Le thonë. Jo, s'kem bre. Kush është? Aferin, po, që veç pak djali për... Ja, në rregull është, në rregull është. Çfarë ke? Mirë, bac, Djali ma ka qu... Bac, mirë është se... Po nashta pak më më thonë me sen. S'ka që me thonë. Ha? Dikush, që rrini shlirë ju, po pa dalë pak qyre kush o. Po, po, pa tjetër, pa tjetër. Që edhe na të cilëm? Po jo, s'ka lazëm. Bac, ti e din çka flet. Po, Ti e din çka duhet me thonë. Po, sa firë për në së. Bac, ti e din çka flet. O, hajde, hajde. Dita. Mirë dita. Bashkë me vete çka mi. Veç fol. Një të burgosë na kanë ikë prej burgut me teshat portokallta, mos mos ka ra, mos ke pasi kritika. Hes, sanzi. Atë është shumë të rrezikshëm, kanë ikë se një një tren me pun teshat portokallta. Ja, unë s'kum po kërkon. Jo, qëre në 45-ën, ka pas zonë Gjermoni, mama i kalti në kry. Kolega, hajde ecim se pas ka hush plaku. A shkuta? Me qesë, me qesë, me qesë, me qesë, me qesë, me qesë. Miq, e pështuve vetën edhe neve. Valla, u mënua me fshtu juve bëtë. Eci ta burri mirë koke, eci ta mirë. Shëti. Hajde, miq. Hajde, pasha. Miq, a u lodhe? Me na bo hallall pak të s'kena vesh, për të ke vesh diçka, me ne ma se po kum. Faleminderit shumë. Kurrëtnera e falënderes për këtë. Çik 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 çik. Hajde, dita e mirë, dita e mirë. O, bac, o, nera të rrit, na ba hallall, faleminderit për tesha, për mu, për vllazën, për bukë, për tanat. O, po, shumë për të mirë. Oh. Rrnëf 100 vjet. Oh. Bac. Oh. Zoti të dhashtë bereqet burrë. Oh. Faleminderit shumë ti të lëshini. Oh. Qyre? Bobe. Zoti të dhashtë bereqet, ti që të marrë me veti. Bë ma hallall, bobe. Që trata fimi, për ti gjatë na Vi, bobe, vi. Vjen, vjen ti gja. Vjen dorë sigurt, vllaznit Gashi, më tani.